është tashmë gati drafti dhe pritet që të miratohet në muajt në vijim që kush person administron dy banesa edhe në qytetin e Vlorës, por edhe më tepër se dy, do të paguaj taksa më të larta. Pavarësisht se mund t'i ketë këto banesa me dokumentacion të rregullt të pronësie dhe pavarësisht gjithashtu se mund t'i ketë banesa në pronësi të ti, ai duhet të paguaj taksa në shtetë për deklarimet e banesave në fjalë, duke u quajtur këto të fundit si pasuri të paluajtshme. Në fillim të vitit të ardhshëm pritet të miratohet ligji i ri për taksën mbi pasuritë e paluajtshme. Ligji pritet të hyjë në fushi për vitin e ardhshëm, teksa parashikon gjithashtu që kush ka dy shtëpi të paguajë taksë më të lartë, ndërsa kush posedon 3 dhe më shumë banesa për çdo shtëpi që ka të paguajë akoma dhe më tepër. Nga shifrat rezulton se 1 në 3 banesa në Vlorë janë bosh në të gjithë territorin e qytetit. Kjo për shumë arsye, duke filluar nga emigrimi në masë i popullsisë, blerja e shtëpive të pushimit, edhe për shkak se shumë qytetarë në vend kanë në pronësi dy ose më shumë prona. Sipas informacioneve të siguruara, nga kjo taksë nuk do të përjashtohet asnjë kategori, madje edhe grupet vulnerabël, të cilët fillimisht do ta paguajnë, pasi kompensimi i tyre do të bëhet në një formë tjetër disa muaj pas pagesës në fjalë. Të dhënat për posedimin e banesave të personave që kanë dy apo më tepër të tilla do të sigurohen nëpërmjet kadastrës së qytetit të Vlorës, teksa për llogaritja e taksës që do të paguajnë qytetarët do të bëhet në bazë të rishikimit të sistemit tatimor mbi pasuritë e paluajtshme. Përmes këtyre ndryshimeve do të garantohet rritja e të ardhurave nga kjo taksë që do të shërbejë në buxhetin lokal, por edhe atë qendror. Puna për taksën e re të pronës ka nisur që vitin e shkuar, pasi u hodh në konsultim projekt ligji për taksimin e pasurive të paluajtshme. Edhe pse ende nuk është konkretizuar në draft, thuajse për banesën e parë qytetarët përfitojnë zbritje nga taksa.